dhe që kanë manifestu simptome, pavarësisht që janë duke u mjeku në shtëpi, janë njerëz të cilët ose nuk e kanë kalu në mënyrë të natyrshme, ose nuk e kanë vaksinu. Dhe ky ishte dasht me qenë shembulli kryesor, gjithsesi mesazhi kryesor edhe informata kryesore për ata që hezitojnë me u vaksinu. Autoritetet duhet me bëq mos me vaksinu ma shpejt, në qofë se nuk kanë vaksina, duhet me dalë dhe mi u tregu njerëzve, jo me zhagit procesin e vaksinimit në mënyrë që me u fitu për shtypja që vazhdimisht po vaksinohet dikush. Duhet me thonë, dëgjani, popull, me këtë datë i marim 500.000 vaksina, datën tjetër i marim 200.000, datën tjetër i marim edhe 150.000. Se me ndoni që nuk ka shumë vaksina? Unë nuk e dita, shumë, unë të drejtën mi u thonë, në qovë se ka vaksina, atër letë vaksinohen sa ma shpejt, jo 15.000 në ditë, po letë vaksinohen 50.000. E pa të lërushme që vetëm 200.000 njerëz me i pas 2 dozat e vaksinës në Kosovë. Po, zëti Tolaj, diçka që shumë shpejtë të përballemi janë edhe zgjedhjet, përshka kanë herë prekin edhe restorantet ku shkohen dhe të bohen, për të risa nuk lejohen me u punu. Po, më interesan me ditë mas fushatës zgjedhore edhe mas përfundimit zgjedhjeve. A mund të kemi kësi loj vale, sikur se kjo? Shambullin e kemi. Zgjedhjet e kalume ka qenë vale e tretë. Kjo praktikisht të regon që ashtu si që në politikant, janë në përgjithësi edhe krejt populatës, se ata që ti popull janë, janë të pa përgjithë shumë krejt. Pra ndaj në qofë se me në mënyrë të, në qofë se në mënyrë ligjore nuk kufizohet së pari kozgjatja e fushatës zgjedhore. E dyta në është e imponimi që fushatat bëhet vetëm në mënyrë virtuele. Për mes medjave që shojë po. Nuk ka kërku dërit ashtë që fushata në voglu prej një muaj. Atëherë po, pa dyshim që kemi me pas edhe një val tjetër, ose do tjetë vazhdimi i kësaj vale, në qofë se nuk arrim për me ullë numërin, vazhdimi i kësaj vale me një rënje eventuale para zgjedhjeve dhe me ngritjen me një herë mas zgjedhjeve sërish të numrit të ri të rastit. Kemi pas zgjedhjet e kaluara të 14 shkurtit, hotelleria, restorantet nuk...